për përgatitjen e kombatit një adumë. Mashmallow, që janë 300 gram, kurse ne kom marrë vetëm gjysëm. 2 lok ujë gjelës, pak kryp. Edhe pak. Jam dhimoni. Kështë të pak fërsisht. Qesim edhe sheqer pluhur. Konzervë mikrovenës e përzjapet. Apet është në mikrovenë. Ka pak jo ka i minut me elon shumë nga. Së tash e kumë mikë për mikrovenës, në kumë në bëndu. Se të shkaj me të kështë fëshqarë si përme. Unë dhe me lorë dhe sa forma ose hëtme. Në vëtë vlasi herë, po në dhe, si vëllë në rosa. Të ashtë në rëjtë. Pësaj si me eftëm, më pak si të shkënë. Një e pak më shumë, si sa më pak. Shkon t'jo në gjithë. Majë vazhdimisht. Se shka duke, ju duke që ka jo në gjithë në përdojë, që t'ja përqë që. Kruvë, vetëm ka pak.